ITVR Albania prezanton Ella. Shpresa Tuqe. Mikeshe kam liale, përshëndetje li shukar kavilen ko programi Shpresa Tuqe. Isi kënaqi pe amenje ka isnen ndiqimaha amen, li shpresonaha ka mashkare programe që amaro, te len informacionja e nevojaqe, po i libutin kuraimja e dumata e perendiaqe, me isnomi Rudina. Limei si nominaze, ko programi avdisuno, ka daha dume që te maqe ka isiri me çaçe, ko jek problemi but baro, likin bar dynjaja, ka daha dume varësia që ndaja alkoleqe. Ka daha duma, e varësie një dallomaqe, i varësia psiqike, ka hadiolla ki nevoja zorali, na rezistome, konsumomaqe ik substanca caktome, a këtar ki varësia fizike, ka karakterizonjolla këta ko nevoje, bariomaqe i doza li substanca ka konsumonjolla. Shoqoromaqe animaqe, licidiomata lata. Padako qinipe e konsumomako i rregullt e alkoleko e arsyenje avriall. Sa shembulli je kështroj peki spitala. Shfaqi njona je qefo raha shenje tipike e qinimaqe, ndalomaqe alkoli. Ka isi i gjendja agjitome, o zdrape trupeko, prezi pe liçhadipe. Korastja pare, mund të shfaqi njon i li krize epilepsiaqe, ka mund të rasen deri ki gjendja deliriomeqi, tremes. Ka karakterizonjolla e deliretar përçartja, halucinacionja, iluzionja, vegimja, likoma. A këta ko raportimje ko henje ko fundo, rezultonella rreth 34% popullsiaqe, ka konsumonen alkoli, a këtar ko kontigjeni rreth 10%, vojnena këta ko pasoje negative, shkaktome a këtar ko alkoli, o preko shëndeti lengo, o profesioni li të ardhure ekonomike, sar, i marrëdhënia lenjë familjare li shoqërore, pra, o alkoli i si fenomeni, e kohenje moderne, ka dëmtonella nave të më shëndeti, po ili mërqenja o lenjë ka konsumonena le, o mursha, pririnjona ndaj ko alkoli, panç fora po bucja këtaro gjuvla, Somollaha, ter trianda bershenje ko fundo, a qua fenomeni hasinjolla sofora po but, ili ko gjuvla. I koa ka shkako akna e alkoolizomako na gjinjollape akoma. O studimja sofora e pobut, gjungala qarena o dyshimja, se isi i duma je që fenomeni trashigome. Palase konstatonjona ko personja po pashe, alkoolizome, veçanërisht o prindërja, pralla po penja. Akëlla qimunate, ndikonena eliofaktoria vavera ka konsumonjona faktoria rrezikome, ka përfshinena skizofrenia, depresioni çrregullimja e anktheqe, i gjendja në allaçi ekonomiaqe, o izolope e shoqëriako o ndroj pe vaverendar. O alkoli provokonella e efekti kompremues, ko niveli e godiako, aja so po shukarte hadiollek manush, ka konsumonella alkoli, a bërka baro ka velo kami peleko, konsumomaqe pale, ili nëse o alkoli përdoronjolla rregullaha, organizmi mangjelle eksasia sofora po bari, avimaqe ki jek efekti, ka della që ko fillimi, a ki ja buqolla toleranca, ili mund të vel faktori final, ka kontribon la ko zhvillimi varsiako, a këtar ko alkoli. Koparimi o alkooli dozenca bare ndikonena ko mënyre negative, o prash do qelizeqe e trupeqe, se o dehidratoneda o qelize shkaktomaha o dëmtope but pare lenje. A ke ca dëmtope, ko organia, li sistemja ndryshome, e trupeqe fillomaha e godjaha, pallashdo episodete, e konsumomako. O alkooli ek numri baro e qelizjengo e drogako, merena pra o pasoje. O konsumo pe vazhdome leko, shkaktonella atrofi. Progresiv e godiako. Je që periulla që u qiko haqe, a kja atrofi apo kurje e godiaqe na reflektonjolla ko aftësie intelektuale e personjeqe, palase i godi dispononella o prall shed miliardia e qelizjenje nervore. Aja o funksioni e qelizjengo, shkatrome, kompesonjolla e qelizienda rezerv ka kikoha paksonjona e sistemetar ko episodia konsumomacho alkooli. O dëmto pegodiako shkaktome alkoletar i si posi gjardune lipophare. O dha kamblonat e vlerësonjon po serioziteteha e dëmtimjendar e organjenje vavera përfshime akate iliola e buqeqe. O alkooli ndikonella të rollaha, iliko dëmtime mukozako e mujeko, ko laringo liko esofagu. Lio konsumimi kokori kojek kile pani, kojek kile birra, kodive, baraqello rreziqi e shfaqimaqe kancereko ki mukoza, e mujeqi, o laringiti lio esofagu, veçame, akëtar ko manushaka isi ili o laka piena tutuni. O alkooli dëmtonella but ilio sistemi kardiovaskular. But studimja mothodeka o konsumo pe alkooleko qoftë iliko sasie tikine, shkaktonena vadi pe tensionjeqe, arterial. O hipertensioni arterial, qedha jek faktori rëndësiaha. E rreziqeqe e aksidentjenje cerebrale, hemoragjia ki godi, lio tromboze ki godi. Sa ili infraktia miokardi. Somollaha, o shkaktonella vadi pe e maqimaqe korrat. Veçanërisht e tigri ceri djenje, li me qenë se di qela but kaloria, shtynena o shtoj pe ki pesha. Tëra këlla arsyaqe, o alkooli konsideronjolla jek faktori rëndësia, rrezikome, ndërlikomaqe, kardiovaskulare. O alkooli si dëmeha iliko stomaqi, dëmtonelli mukoze stomaqeqi, shfaqinjolla o lende ka konsumonena rregullaho alkooli, li o lende ka isi varësiaha lesta. O manifestonella dukaha ki zone stomaqeqi, li përzipe. O hemoragjie tikine, ki mukoze stomaqeqi. Mund të shkaktonen çadipe ki ngjyra kafe, ose çadipe rrateha pastër, ko rasti ko inflamacioni ki pjesa o pre stomaqeqi, a kale kontinegjete, i si sofora ulcera gastrite. Veçome ko rastja ekspozome, je ko hate ndaj alkoleqe li e streseqe. A qua rreziqi baraqella po tepri, o përdorimi medikamentjengo, ka qetësonena i duk, sa ko rastja sperinako. O pankresi si jek organi vaver ka dëmtonjolla but e alkoletar. Ndërliko pe ko pankresi, shkaktome konsumomatar je qeko haqe uqi alkooli. Inflamacioni e pankreseko, pankreatiti, çrregullimja e proceseqe prolomaqe insulina, lete. Ka shkaktonedha o diabeti, li rreziko pe e kancereqe pankreaseqe. Diqolla sikur jeke organi dëmtonjolla po buta këtarko alkooli, ili ko buko, o buko konsideronjolla saro laboratori kimik e organizmeko, o funksionimi lako konsiston lako zbërthe pe produtjengo, lio substance helmome, ka olata niklona këtako organizmi, a këtarko veshqe. Ko alkoolistja o dëmto pe buqeqe manifestonjona ko trin stade. O stadi jek i si i steatoza e buqeqi, i si maha ka. Na të tërë, o maqi pe të prijaha, ka prolonjona, putarimatar e alkoletar, mund të niklon avri organizimetar, o la depozitonjona, ko andru nipe, e qelizjenje e buqeqe, e pasoenje vëllima e buqeko bariola, lili mund të dyshonjon. Ki përgjithësia, a këva stadi na qela bithodoreja je qeko haqe palal se o bukona ne hadunoa këtar ki duk. A këvaz malo pe, lako, mund të konsideronjoll kokori nëse i GGT-ja i si, enzima kandimonedha o buko, të metabolizonel o ilaçja, liotoksine vavera. Rezultonella prelia këtarko kopalpalcioni e buqeko, ekzaminimi a këtarko peripe, e doktoretar. I si but rëndësia të theksonjoll, ka i steatoza e buqeqi mund të durjoll ko rasti se ndërpretinjolla konsumo pe alkoleko. O stati duji si o hepatiti, ka manifestonjolla pohaca këtarko simptome, ka mund të arritinen deri ko stati e influencako, hepatike, akute, ka olata mund të rrezikoneni jetën asavleqi, a kja shkaktonjolla këtarki lënda ka çlironjolla, tërë zbërthemata këtarko alkooli, a këtarko qelize buqeqe, ka buçona, acetale dihi. Sar pasoja o qelize buqeqe, nektrolizonjona sar procesi, a qua ka reflektonjoll ko bario pe niveleko, liko ekzemanimi e buqeko. Veçomea këtar ko transamizazioni. Ko akua stadi, ko rasti ka ndërpretinjolo konsumimi alkooleko, o dëmtimi na përparonena veqe, po sastio pe perdo, na ne veqe muçime. Lio stadi trin isi ceroza hepatike. Ko rasti ka o pacienti steatoz e buqeqe vazhdonedha te konsumonedha alkooli, o inflamazioni përparonedha ko stadi e ceroza kolako. Kotera kva procesi, o qelize buqeqe merena komase li zvëndsonjona e indetar fibrotike ka shkaktonena o tiknope e buqeko. Pasojeva vera ka le proceseqe isi, varice ezofakut, hemorrogjiaqe, shoqërome korasti e çajmako lengo. O zhvillope hipertensionjeko, portal, ko niveli e venaqe, o porte e buqeqe. E formomaha e ascititeteqe, grumbullomaqe o panikoper. O kokori helmope, e rateko grumbullomatar e amonikaut lete, i si o meripe dukaduno. O alkooli, përveç se si ek substanca helmome e qelizenje, ko organizmi ka dëmtonella direkto qelize nervenje. Ko alkoolistja, a këtar ko shkaku ili ki mangësia, ko kompleksi e vitaminengo B. So fora shfaqinjolla ilo dëmtimi e fijengo nervore, ka ningena të ko gacmimja, a këlla dëmtimja pasqyronjona sar, duk pirenji, lje musjenji, ngërqja muskulare, indjesie çpojmaqi ko kokalla, humbje ndjeshmëria që ki morti, na siguria ko phiripe, li paraliza, ko raste ndërpremako alkooli, a këlla dëmtimja mund të ujdinjon, ca mase qenje, o trajtimi kokori rekomando njolla, ko a këlla rastja ka isi, o lipe preparatiengo, ki baza e vitaminaqi B. Liteda haca duma akënanaze. E trajtimeqe varësiaqe aktar ko alkooli. Trajtimja ka kamlona pe të përshtatinjoll ki mënyra personale e çdo pacienteqe. O zbatonjolla ko jek modeli ka zhvillonjolla ko ca faze. I faza angladhisi, o kontakt. O pacientja ka mangjena ndihma drejtonjona ko fillimi ko doktorie familjako, ose ki jek qendra këshillomaqe. A ka le momentete i si but rëndësia ha o motivimi li o perceptimi leko, o praki situata. O specialistja ka te lempe e ndjeki maha e rasteko, kam lolla pete vëndone nëse o trajto pe leko ka qerdjoll ko kushtja i qereqe apo ki spitala. Soforat herimaha ngllako ka, o manifestimja e durimatar e alkoletar, ka te ven pranome, ko trajtimi leko. I faza duj, i si faza e dezitoksikimeqi, pastrope e trupeko aktar ko alkooli, ko rastje varësiako psikike, o dizetoksikimi, kam lolla pe te krynjoll ki mbikëqyrja strikte e doktoreqi, të rollaha ki spitala, li rreth deshe divesenje. So fora i si e nevojaqi, ili ek trajtimi ka, zoralaqello medikamentja, ka ollata kam lolla pe te vazhdonen të rema se qenje po angllall. Ki mënyra, ka te evitonjollo orini pe ko alkooli, a ki ja e fakteqe ka rreth penda përqindje e nasavlenje. Rinjona këta ko alkooli andre trinema se qenje po angllall, a këtar ko momenti, ka paraqitinjona ndihmaqe ko specialisti. I faza trinisi, i faza e çnimaqi. I faza e çnimaqi, ko qer ose ki spitala, përfshinedha, ergoterapia li intergrimi, shoqëror e pacienteqe. Ndihma e psikologjeqe i si e thelbësore, e na rinjomaqe ko alkooli, a këtar ko terapie personale ose ko grupi. A ka le drejtimete i si nevojaha, i li o përfshipe familjako e personjeqe ki terapia. Pallase o ndiko pe, lengo, i si but rëndësiaha ki mënyra leqi e jetomaqi. I faza shtar, i si faze rehatomaqi, pallaki faze e shkëputimaqi, i si pritime jek gjendja qëndrome. O nasavloa këna i si bindime, ka i si shkëputime a këtar ko alkooli, po rreziqi rinjomaqi a këtar ko vesi purano. I si konsiderome, veçome ki situata ngarkome streseqi, a ka le arsyaqe. A këlla personja kam lëna pendërgjesome, e probleme që ka mund të shfaqinjoll të rejetaqe. Lje mënyre një shëndeteha, e zgjidhja që lenji. Bella, bella, Tutte le nasciate tejina de mansila de dardena de dromeste me do krajte ustuina Shune tu men manushalen o del sigo Kayamel Biarbisen tumen Molinen tumen Of tumenge Prostine Nadikele U kraju sadel Na biarbinen Litumene Isuseske Of tumenge Risaam ko studio mikeshe kam liale. Diqinena o programi Shpresa Tuqe. Avdie da duma e varësia që këta ko alkooli, liki pjesa duj, ka ana atumenje je kënd vështrope, i krishter, o prall ko varësie. Amen sa krishterja, kam lolla petellaha seriozitete o varësie, i doktrina a krishtere, o preko mëkati, përfshinella jek nocioni, zoralloki përgjegjësia morale. Ai si perondia kënaqime, apo kënaqime amenca? Tuna sa vloha shudrimaha, i si jek qi krejt va versoj, a këta ki lakmia, ka ollata thellandojek va ver, duj, i si mëkati, kurse o dian glall na ne. Po but manushat hena varësia, khadiona sikur na thena kontrolli, ko vullneti o prekisjellja pumari. O marrëdhënie mashkare më kateqe, li e varësia që i si e soj. Sarodiagrami e veniko, ka o rathja t'hodiona, mothojmaqe, o gjere toqi li o gjere ndryshe. Ko butera stjengo, o mëkati li e varësia i si toqi ekzistencia. O prefesori e fizofiako, e paqamako platinga, kujton edha amenje. Personja ka thena varësia i si mëkatarja, sartër amen, po ollaj si somollaha, i figura tragjike. O peri pelengo i si butfora je kombinimi e faktoriengo libi stardo. Sokokori e terapisti krenar, li dilime, mund të propozone dhjek klasifikimi apo kategorizimi qindo lengo. Fuqi pe kryesori si akia, ko fakti, ai si muqime, ka o studimja e varësienda, integronjona ki mënyra kënaqime, ko kënd vështrimi e krishter, o preko mëkati, a ka te hinako e territori kompleks, a kwa problemi, i si pjesëri sociologu, o studimi e varësiengo, mbronjollat li diskutonjolla, li zbatonjolla ko institucionja li ko klinike laike. Ki koha, kaj teknologjia e krishtere, rrënjësonjolla ki kisha, liko seminaria. O problemi e vaveri si pohor. O studiuesja e varësiengo mund të na then një kësoj supozimi metafizik apo teologjik e komuniteteha i krishter. Aja ka o diskuto pe i sinqert i si i vështirë. Jek mënyra filomaqe o dialogu i si dedikaha ka kokori o varësie, na përjashtonena i përgjësia normale. But të krishter, debatonena ka amen mund të ngarkonaha len një që personjeqe varësiaha jek përgjegjësia ka varinjolla e faktoretar, se so vullneteha, i si o veprimja leqe pranomaha o faktoria loqarde. Sa shembulli o bi aftësope gjykomaqe drejt. Ki koha o krishterja va vera, theksonena ko jek personi, pale thëlla përgjegjësie shkakteta fillestare, ka engellatu ko alkoolizmi, o varësie thena të qenë po but e i dhujtarijaha mari, se so po but i knipe e përgjegjësiako, ko çdo rasti, virtualisht, të tërë o krishterja perena dakord, se o profesionistja li o psikiatra, e mjekësiaqe, mund të kamlon të ndimonen e manushen, e varësia të rinjon kodrom e ujdimako. Tëra klaka pendam, dena e gdiqi pe i qartë e natyraqe, shkatrome e mëkateqe. O sklavëronedha amen, na kokori e frymaha po eli fizikisht. O shën Agustini penda. Tu qerdanamen palet e veteaqe, lieilenje amare, narakaha prehipe, deri sote prehinjova tute, akëllaha, o penella se të tërë o qenie manushenje, tena bukhali pe baro, te komunikonene devleha e gjivdo. Ameni sinam kriomeli godiavera, dimaqe duma, jetomaqe ki pranie perëndiaqi, po Agustini të rollaha, vëzhgondai gjendja mari mjerome, mëkatare, amen ki përgjegjësia, mangahi lumturia ndahime akëtar ki perëndia, i tragjedia mari, i sika, amen të këmahot shimona gabome, ose këmahot shimona drejt, Ke mënyra gabome, qika ko fundo, qellamet e skllavëronjova lesta. O dume amare, o veprimi amare, li imaginata mari, so fora duriola këtar ki shenjtërie dhe vleqi. Ili sar krishteria, ameni sinan fajtoria, as jek na ne moralisht na fajaha. Poli bivarsiako, o përpjekja mare, amen më katona çdo dive, të tërë tera nevoja, ko shpengimi. Iliollaha, na kamlolla pete, mukaha than gjykomaqe. Pësoka penelsa o Jezusi e që personjeqe ka isi luftomaha e varsiaha këtar ko alkooli. I çimun jangla ka te penelsa leqe i siakia, me kamava tut, li ofronava tuqe fali pe falas. Jeke pasazhiendar, polla çeki Bibla, i si o Gjonio kapitulli 3 o vargu dhe shushov. Se i perendia ka me dha bërka buti dynjaja, so dinda pe qave kokori biando, ka kom pa qadha lete, te na humbinel po te tel jeta të rejetaqi. O Jezusi ka me dha teren, ili alkoolistien ka durile letar. Lio mothoda o dua kamlipe, sakrifiko maha pi vete, sarpoqipe amare mëkatjenje. I qi duj, ka o Jezusi ka penelsa ndo e qeqe ka luftonele varsia ndaj alkoleqe. I siakia, me ka mava, li ka tu perea ko gabimja. O devel penela menje ko Jeremia, kapitulli 33, vargu 37, me ka falinavi pa uthia o lenji, ka na kujtonena veqo mëkati pumaro, pola ka luftonene alkoolizmeha, i faja i si e bariera bari, pranomaqe ndima, i si normale, ka ollate hadion sikur meritonena jekjeta lumturome. Ka i faja për ndjekinella len, po Jezusi penella, se as jekqina në rëndësia, ov ka della men sastjo mashkare dumaqe piri perdi, li falas, a këna amen, mund të jetona ki paqe, li të shpresona e ardhmejaqe. So shukanaze, a ke ljek ver, ka te penosa o Jezusi. Me ka ndimon aftut, te diqe i baratiri. I perendia na kokori ka na muqedha amen, kokori mashkar kovarsie. Po ili premtonedha amen, se ka ndimonedha amen. Ko Mateo kapitulli deshuje, ko vargu bisho këto. O Jezusi penedha, a ven mande tërtumen o mundome, li pare, li me ka daftumen prehipe. Vadi pe papirengo e varsiendar i si ek procesi i vështirë, li qindo. Po Jezusi penela, se o ka vedha menca, ndihmomaha amen, a kale procesete. O Jezusi penela, me therava tumen qerdeli rome, o alkoolizmi diqele manushe robërja, qerimaha sar sklevërja e pimaqe. Po Jezusi muqela men lirome, o psalmi triandushtar, vargu deshohto penela. O devel diqela men pashe o lende ka thena ilo pango, li qpojnelo len ka terena i fryma dëmtome, o mëkati përfshinjolla ka te, ili ko alkoolizmi, si delamente le, peshonlla ko ilo amaro, li dërmonella i fryma amari, mashkare frymaqe shenjtërome. Amen paqaki falje perëndiaqi, mashkar ko Jezu Krishti, a ki ja pendjolla pe, ka amen theraha divesa vështirësome, kiri më këmbja di qolla but vështirësome, ka mund të rinjovaha, ki perëndia, li kujtonaho premtimi ka ov dinda amen, li qerdaha men lirome. Anglaset e ndahinjovaha kujtonaha tumen, ka mund të shunen palja këva programi, sa ili programi ava vera shpresa tuqe. Li ko YouTube, li të ndahinen olla të maremi ke shenca. Roden të vërë shpresa tuqe, li karaqenot ka këlla programja. Somollaha, çdo puçimaqe, mangji pelutjaqe apo nëse kamena të ndahinen o historie tu marea menca, inkurajonaha tu men të shkërnena menje je klidh ki Andresa të vërë Albania, ku t'ja postare shëllutrianda Tiran, të biqena menje je ki meli ki të vërë Albania e gmail.com, ose të shkërnena menje je mesazhi ki faqja Mariko Facebook liko Instagrami. Të vërë Shpresa Tuqe. Shukarte shuname ko programja Kavella. ITVR Albania prezantonella. Shpresa Tuqe.